klima dhe peisazhi i zonave veriore të Shqipërisë kohët e fundit po tërheq shumë turistë të huaj. Lezhë është një ndër qytetet që është ndëruar në destinacion sidomos për çekët. Donë se pak javë më parë në Shqipëri humbën jetën dy të rinj çek, pushuesit nuk ndihen të pasigurt, pasi e konsiderojnë krimin si rast të izoluar. Ata thonë se nuk kanë pse të privohen nga eksplorimi dhe njohja e kulturës së shqiptarëve. Për ne Shqipëria është një vend i këndshëm, unë personalisht ndjehem mirë në vendin tuaj. Nuk kam as pak frikë ndaj dhe kam marrë këtë udhëtim turistik. Mund të them se deri më tani gjithçka është mirë, si për shembull, birra, ushqimi, njerëzit. E me kalimin e ditëve do të kem më shumë informacion, të cilin sigurisht më vonë do ta ndaj edhe me miqtë e mi. Unë e pëlqej vendin tuaj për gjithçka, për mbi të gjitha për njerëzit e saj. Dua të shoh malet, kështjellat, qytetet, të shijoj ushqimin e mirë dhe të ndjej kënaqësi që më japin pushimet. Unë nuk kam frikë të vi këtu. Ajo që ka ndodhur para pak kohësh ishte një aksident, ndaj askush nuk duhet të mendojë ndryshe. Turistët shprehen se po kalojnë ditë të këndshme në Shqipëri dhe se kur të kthehen në vendin e tyre do t'u tregojnë miqve dhe të afërmve për këtë eksperiencë unike.